Përvojën e vjedhjeve që fitoi gjatë 4 viteve drejtoreshe e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësore Rural, luleshtrydhja Frida Krivca e ka sofistikuar tani që është ministre e bujqësisë, duke sajuar tender që nuk i shkojnë në mendje as vetë bablokut në këtë fushatë elektorale. Në datën 2 maj, maskuar pas qendrës së teknologjive bujqësore në Fushkruj, që varet direkt prej saj, Frida Krivca ka shpallur një tender 124 milion lekë me TVSH me objekt studim fushor për identifikimin, regjistrimin dhe digitalizimin e 7000 rrënjulliri. Sipas informacionit nga Ministria e Bujqësisë, fondi për këtë tender, jashtë planifikimit buxhetor, është dhënë e caktuar si vlerë nga vetë ministresha Luleshtrydhe, megjithëse është fiktiv si shërbim, pasi fermerët që kanë mbjell ullin të rinj i kanë raportuar me kartel për çdo pemë. Sipas llogarisë rezulton se edhe nëse do kryhet realisht, kostoja për numrimin dhe regjistrimin e një pemë ulliri është 20500 lekë të vjetra, ndërsa ministria u jep fermerëve 5000 lekë të vjetra donacion për trajtimin e çdo pemë ulliri që mbjellin deri në nisje të prodhimit. Ministresha e Bujqësisë Frida Krivca nuk zë mend as pas kallëzimit penal të bërë në SPAK nga shteti gjerman, Eurojust dhe Agjencia Europiane e Antimashtrimit dhe donacioneve për 132 milion euro fonde të BE-s, të vjedhura e abuzuara me letra false, duke ja dhënë ndërtuesve të kullave, familjarëve të qeveritarëve dhe Klodian Zotos e Mirel Mërtiri të landfilleve, si gjoja fermer. Saktësojmë se nëpërmjet Qendrës së Teknologjive Bujqësore, gjatë kohës që ka qenë drejtoreshe a ZHBR-s dhe tani ministre, Luleshtrydhja ka shtrydhur afro 4 milion euro për mizën e gështenjës, të ullirit dhe shegës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.